Po e mani me 900 lodhi protesta që u bëku rrugët? Po, që u bëja protesta, të martën, kur ishte? Në Levan, Rogozhin e këto. Po, e morën vesh, gjithë rrugët po them. Qime erë. E në mërë shëfi mon telefon, morë, këpton, thot mushot, gane thot se bëm ty ke ty kom besim për kohë time, thot. Ti ishë për nani njerëzit. Mobilizohu me quna, thot, merë gaz lotësielës armë. Çat du shtyllt mer ku do të çaj. Veri masheta. Hajt vrap ke protesta po mush prandaj çika to, kupton? Po pra se do bëj nami. Do bëhet nami, sa nami mos sa gjithë ato njerëz që shumë nisë shkojmë aty ke protesta, ne shikojmë ne ça range makina të bukura, kupton? Po. Edhe? I thashë, ku janë protestuesit e lale? Po mase ke vaj shpejt mo. Jo, e fillon çunat, hiqeni makina, shpejtër, shpejtë mo protesti. Po lale, na i thash nari, no, si janë makinat e shefave ato, budallëj, tash mos rafikët derën. Po këto range gjona. Po. Jo, ndër mua makinat e protestuesve. Si po. O, po, që ishin makinat, më bëri dhe mua për shtypi, më fatë. Për zotin, protestus me rejtë, s'kisha pa në jene, le. O, e makina poshtë 2023-it, nuk isha ti. Për zotin, nuk isha pa në televizor. Po ishin protestus halëgjin nga këtot 2023-it. Pa, e në mundë, ti, koklesha. Për zotin, kisha pa këshu protestus me traktora, me plug, me lëpata, në këmë, me zjerfikse, po, me gjera. Po, jo, po hajte protest me charter ti. Po, po, rama, kur djetë në opozit me charter, do vi, do blokoj rrugët. Pa fix për zotin. Në blokërina sin. Mire ke lene për zotin. E nese më po, jo, shiko se janë bo qik zhjut të pëdës, a kupto? Si zhjut. Këto kastile dalin vetëm pak veta, lale, a kupto? Si kastile, tani, kastile kur bëhet protest, du t'jerë sa më shumë. O, si, a sa smerë vesht jo, visa për zotin, për kastile më lale, se shiko, gjo se janë shumë, neve, njëti në Great Nair, njëti shpërndaj, lale, me makina, me gjuna, fusti, i shpërndaj një kolaj, kur janë shumë. Po, më lale, i shpërndaj në direkt në Great Nair, po këto dalin pak. Po edhe ku janë pak një shpënda me letë. Po prit mërti, apo të laja, po prit mërti sekund, se i bi 6 me polica për një protestu, sa gupta? Po e mbani në ajer i bje. Po jo, me ju tur t'i lale nuk shikohet ju, se nuk shikohet kur i bje, ta kupta, lalala, me sy, mjë ati i bje njën i tjetit me lele. A, ka friendly fire. Pore, përzot një allat kolegut. Shunodhi me kadriju, sa më kujtu më për kohë këti. A, keni raf kadriju në ma? Raf e kadriju në? Për kohë, jo më ishe të shanë njone a ne, a bote, po është e dirama, o mizeria, që për një josha, unë, këpëta? A, ta shumë bajme të lesh. Vazhdo shprehu. A, ta ma fix. I moment, jak puta i lale, o, polica qitur, o, polica flishur. Kujt i thot kërë shumë, i lesh. Një ti thot, unë quna skape, për zodi një tjutur, ato, bash me kadriju, unë isha afer, e këpëta, ull kadriju këshu për t'ja lap një ngrusht, hapa krau, më trajote, se bash kadriju, se i kësha së t'byll. Një t'ja ras me shko gome, bap, mu ke qapa, lale mu trot vogën. Qa thua, gordi, gordi? Për zotri, do shak kadriju, qaf shmu falj më trot datën, se ishe gjysën bona qerek për kokë time. Për zotri. Duhet qeshur, sa për qeshur. Ore, filo, të përtitën ujër e ujër, i tashu shpeter e ujër, si polisi. Erdi kamarieri me kësho me grusht me ujë. Jo me me kopë me ujë, kur? Një nga protestu, se s'ka ujë vinë në rëngjash. Ore, solën ujë, në solën ujë, kadriju shkret, shkum nga goja, lele, o, dritë, e këshu për zotin, në dhe, o, shkup gomëra? E në u përmen kadriju. O, pas ke dorë të rënd, do marrë burt mërtuar, i thonë. A ne mundet, lele, për zotin, nuk e di, nuk e di. Nise, mo, u përmen kadriju, lele, tha, shqyr nuk dhishar, për zotin, qyqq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 
ndaj fije këtu. Jo, mitokondrit, mund të jenë takuar atë. Nuk e, nuk marr vesh ka doktorat. Për Zotin e filloi anglisht ai se shfliste për një Nietzsche, Nietzsche, po ku diun ku ka Nietzsche ai erbur? Nietzsche, mos është Nietzsche, ai. Ai filozof. Kush është Nietzsche më? Ai John Chan Nietzsche, fliste në për një si i si Smur Freud. Aha, ka filluar me filozofira domethënë. Po, Sigmund Freud. Nuk e di, dale, për Zotin thosh se mua kush jam unë, ç'a qëllimi kam unë jetë? O lale, tash një tash kuni erë, unë policor e katriu i tash. Ke bërnamin. Pse okay. Nda mu polis kom qenë me por e tash unë. Sa buda la pas kam qenë, tha për kokë time. Seriozisht, që kam punu polis për Zotin. Wow, një ti kris i ikula le, dha dorëqen. Po tash ku punoj, ke NASA? Jo, tash ka shku, aty ka Akademia Shkencave, është bo krau i djathtë aty të energjinushët. Po, po ka për ti zën vendin ai mbaman. Ai sjut fort lale. Por sa të vin zgjedhja do e kesh kryetar aty. Për Zotin. Po gjithë si puna aktit ka qenë fillim në